Dhe këtë therë, vllai, po vetëm këto negativat, jo pozitivat. O, s'ku jem gjigant. Ku je? Si gjikon, therë, vlla, ka për therë, mos. Ky therë vetëm negativat, o vlla, jo pozitivat. Nëse e njoh, e njohim më. Po jo këtë burr, se këtë e njohim më burr. Për zotin. Jo tha që një Jo, mirë shok. si. Po jo, Olsin që sa therë, therë, por jo, më shoko, për me. Po, O mafios, që ke rikthy? Po, jam i rikthyer burr, ne ta një vit edhe u riktheva në fund. A ke puna i gjujtje me pagesë? Po, kështu plagosje ma shumë më burr, plagosje, kështu ne. Tak tak. Sa ka shku pazari plagosjes? 5000 vlla, 5000. 5000 veç për plagosje. Po, për çfarë ka zonë, jo vlla, atë ka hik zoni. La ka ik zoni këtë. O, më vrau. kur flet mafiozi për zonin, dhe vejtet e më. O zoni me modifiku më shumë të folish, të foli unë me zonë original, të me rohat edhe TikTok. Vrafte shja po. E, po aroni se theshe do të. Po, zatën e malë, unë nuk e di si theret në live, Ols, të bëtohem nuk e di. Ka i metod ky vllai. Po, ka metoda, vrafte shja ka metoda, për zot. Duhet me i gjetë personin e duhur. O, të kishim. Prit? Jo, nuk është ashtu, jo. A po na therë, ke këna ajo tash? Kam qef me therë kovakun. E, ja, në dhjas nuk ka hin, kush e me dali gjallë shak, zhajnë e zonë E, tjetër. pse thot kovakun? Gjene e tjetër, e shoh O, mirë, Zhajnë e vetë tjetër. Në dhjas nuk është, nuk ka një njeri që ka hin, ka dalë me kazu që ka nulla. Losë. Vrafte shtëpisë unë e hi, vrafte shja hi. Vrafte shtëpisë, pse më çaka? Me hy pofi, po me nxjerr sekrete s'ka nxjerr kush. Jo, s'ka mujt, me thonë, è una strada senza ritorno, caro mafioso. Në dhjas. Vrafte shtëpisë janë llafi grash ato burse hi edhe del si pirë nane, më rëf shtëpie. I ka ju zoti. O, prit, os. A ke po atë filmin në Far West, Ols, që ku isha te qytetit të boshin mosën në të marrë ke volë gati. Që ishe i vdekë. E mos janë prallet e kozakut ato vrafte shja. O shok, a ke pa Far West ajo, sa hyn të mosin me etër, tak, tak, me ta bo gati arkivol, dhe më thonë se ti s'del për aty, dhe më thonë se vetë Ike. Ja më përsa keni bata lia shia nanën o shok. Po shok, shko. Shko dhe na trego çka ka me në dhjas. Shko ti se na. Atë hi me live, atë hi me live, hap. Me live hap nuk bëhet fjale, po ti hyp qeftas. Qa ka më vlla? O shok se hi aty, o kështu, del pra po rrugica, rotonda dhe del, si jam fut. S'ka rrugica aty hyne s'del mo. Është këtë mua shok, unë po të them mosin sa të hysh dhe më të mund direkt del ai që ka arkivolet, mat trupin, ta bën gati arkivolin, që Po ti ke pa film, moro, ajo është film, o shok, si ke pa ti. E unë kam hinë në dhjas, o shok, po kanë dalë njerëz të kozakut më kanë marrë. Vërtet, o shok. Po benteshe? O shok, kanë dalë, unë kam hinë në dhjas, po kanë ardhur njerëzit të kozakut më kanë marrë me makina me xhama të zi, 5-6 makina, më kanë çuar te kozaku, më kanë zjerë, s'kam pas gjë me sy, vllai, kam pas sy të mu. Jetu më çudit, ose. O vllai, në moment që hy ke zona, mbyllen syt. Po. Jo se të pusin bagazh, na kanë shku me respekt, po. Jo, Ora të shtëpisë hi e del si garde. Pa le mos janë pralla ato kush është lagja e Kozakut, lagja e Allias. Qa, ato janë pralla shok. për Po shokon zotin, të thonë çka kam pa me sytë e mi. Domethënë unë s'kam pa gjë, se kam pas mbyllun, po. Më thonë kena pa, kena pa muret atje në fund ku kena lejt. Po, e bravo, aty okej, na i kanë hek, na kanë respektu, ama thjesht për mos e pas informacion për armatimin që ka qyteti, na i kanë në syt. Ols, Po një Ols, tjerë, si hinë e dalin. Ols. Sy njëri aty o shok. O qytetarë të shoh që Po, jetojnë aty që banojnë. O, Nuk shok, hyn aty ato, janë- s'ka qytetar. Nuk ka qytetar, janë krejt luftarak aty, krejt A e ke pas si, a e ke pas filmin po 13 a? Po, bravo, bravo. Ja gjete fiks shembullin, bravo. Në Francë. A e ke pa po 13? Për zotin jo s'e kam pa. Nuk shife filmin po 13, ata ata banorët që janë aty nuk nuk dalin vëlla, ju shkon ushqimi ke dera. Bravo. Vin me me drona, me sene, me me kamiona, ashtu, nuk ka shans me me dalë. Janë janë të marrë peng aty o vëlla. Njerëzit, i majnë kështu që gjasë mos t'ju gjuj shteti. Po. E, e policia hi aty? Ka Qa thotë kjo, po tallesh ti, e ke seriozisht apo Po, po tallesh ti apo ka seriozisht, ato mo shaka ke? Pa seriozisht, as ke gjua si erdi për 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 Allias, është. Po do kam gjuhë Allias, po Allias, po i mos e hin ku kush do aty mrap shtëpi, më i marumi hin atje del, mrap shtëpi, po le mos jam pralla aty. Ju ka mush menën Kozaku, ja ka bo menën kështu. Ju ka prallis o vlla se hin ku. Po si është apo? Po kush ka kallaj të me fol se kë kë jeton në Itali o Ols, edhe e din se s'ka me pas pasoja, e din. Po as ke a ke ikë ndonjëherë Jo, grua? sot shkoj në Shqipëri, do hi direkt me live hat dhe të thënë. Po kush më, kush më, kush hin me live hap? Ti, ti. Ku ke shans? Ku Ti. ke Për shans? zotin. Po kush është ai që ka hi me live hap edhe ka dalë i gjallë? Kush është? Veç Altin Çoku, ka dalë. Se ka O vlla me qënë ka vdek këtë Shqipëria mos ja fundi O këtë shok, jam, vetëm vetëm një njeri. O shok, o shok, vetëm Altin Çoku ka hin e ka dalë i gjallë. Ka dalë i plagosur, i plagosur. Edhe ai vetë se ishte gjysë ose të ishte po, e, e, kanë e ka dalë i plagosur. Po në 4 orë? A që si? O, kë ka dalë men shkrejtë, o, s'kë më duket e ka dalë men me dek, o vlla. O vlla, është i njëjti vend, shok 4 orë Allia si i njëjti Po vend. pra afër jam. Po, Po, po. Po jam o vlla, po ik, o burr sa e Po, kemi, shok. jam o U s'besoj, u s'besoj Allah, fare. janë 120, o shok, janë kap 120 gazetarë janë të majtën peng në Allia sot. Sot? Nuk i shohin, po, po, kanë hi kështu. I kanë marrë peng, nuk pa me nxjerrë informacion. 150 gazetarë janë tonë Shqipërinë. o Po vlla, janë kush në ka sot, sot, o vlla, janë, do më thonë, deri në sot. Do më thonë, që në 90 deri në sot. Kanë një skandal Ah, mase. që në 10 thot që se sot. Jo sot, o vlla, sot po flas, në këtë moment që po flasin, janë, nuk dihet gjë për fatin e tyre. Po mirë, po Kozakun pse e kapën peng aty, më në Allias? Kush? Se kapën, e kapën dalje. E kanë kapën dalje të Allias, që ka kanë dalë prej Allias. Ja, ty ka kanë gabimi më i madh i jetës. E ka pret bes taksisti, e ka pret bes Po, taksisti. taksisti e kanë bile si zonë safër, armik i Alliasit, ka qenë ai taksisti. Hasën. Në rëmë të shtëpisë, unë pas problem me një njonin prej atij dhe ati i hi direkt në lagje, i hi me në shtëpi, bam, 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 më rëp shtëpia. Me pas një problem, ajo jo kupton, a kupton se s'kum pro problem me, me njerin aty, po me pas problem i hi me në shtëpi, shu bam, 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 e shmontoj. Po, a je hidraulikti? Rëpë, problem se janë, o, e ke bo ato në si ajo lagja që quhet favela, e ke ngju ato, favela, e? Po, keni kongën ti sa s'lasin se din, po nejse ma, po. Po, po as ti nuk e di oron, po, a thu e di. Po, Ti jo, për më vlla, shumë, be, beso e kontrollo, hin vetë në qoftë se ti asi puna vdekjes Alliasit. Kur kush sa kthy me tregu çka ka aty. Kur? a ka rrugë për mu fut në makina, a ka rrugë. Veç me hi, shok, veç me hi, veç me hi. Këtë stopin për me dal, nuk ka. Dalja, dalja nuk dihet kur. O dihet të kusha, në atë jetë. Po, po. Nëse prej. Po shok si vdekja, a ka kthy kush nga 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 ajo jetë me kallzu në sen o, o mafioz? O shok, tani nuk e di a kthy a s'u kthy, po më rëp të shtëpisë që ati hi une edhe dal. Edhe Okej, me mund të video. me pa prova shok, se më lodhën fjalë. Po mirë, jo, Edhe po sa vjen- të sa vjeç je, sa vjeç je? live-in, Sa vjeç je o mafioz? unë jam 26, po Ja, 25 shije jetën edhe pak, shije edhe jetën edhe pak, bëne i fëmijë të paktën lën një një trashëgimtar vëlla. Mos u fut, kam vëlla, mos u fut e sa je i ri, për zotin e madh. A je i ri. Më rëp të shtëpisë nuk ka, Oshës nuk e ndal njeri unë hi shumë bam bam, më rëp shtëpia. Po, më, po, ol, sa ke arrit me hi në herë ti, ol. Hi e dal. O vlla, Okej, u çfarë ka më hy një me ti për shoqëni, Olsin? Është A, a u është ka hy tani me djali? shoqëni, A është vlla, po, djali? po, po më kanë, po më kanë mbyllë sy. Ore, ti ti më ke pyet, po më kam thënë Olsi është tamam. Okej. Olsa, ke hi në herë në dhjes ti, pa lenë ty edhe pa i bendu syt? Po, më ka, kam hy me leje, më kanë mbyllë sytë, vllai. Bravo, një është më kanë mu, kam shku, kam të të ku kozakën, kanë dalë 5 sehat zi, e më kanë prit në hymje të alliasit, më kanë marrë në makinë, më kanë lidhë sytë, jo, nuk më kanë keqtrajtu, më kanë thënë shok, mos guxo me i hap sytë se mrapa i na detyrum për për rregullave që kena shok me ekzekutu. Ku me hap sytë, s'kam guxu, më kanë hap mrapa, më kanë fut një, një makazin në tokë. Në tokë, atje, din që janë ato podrumet. Kanë dalë, më kanë respektu çunat, po ja kena fut një, dy, tre, kena, ja kena fut me bidon një, dy, tre herë, aty, për qef. O, kam një, një, një shok tonë që quhet Sefa, ka hi ky, o shok, Sefa. Ato rrejt, ato rrejt. Ashtu rrejt, që sa është gjallë, fakti që është gjallë, ai tani ato rrejt. Në që sa është gjallë. Peqe, po ben... O shoku, në që sa ai është gjallë, tani ato fol me gojën e vet, a rrejt. Vetëm Altin Çoku ka dalë i plagosur, i gjallë, i plagosur. Sefa. Po. Po ka i Po, po. Sefa, është Nazari e ka dalë, o shoku imi që e njoh. Ja, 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 nuk, nuk ka shans. Po nuk do rrejt, o shok, thot Sefa, Ja. unë një kum dalë. O, shoku, o ti djalë, o ti djalë. Altin Çoku ka dalë i gjallë se ka hynë natën e s'ka pa sa do të me pa. A din, ka kënë tërë. se të kishte pa do gjonë, ai nuk do ishte gjallë sot. Asaj. Mirë. Sa të shkoj unë në Shqipëri, do hap live-in burrash, edhe do Te, futem te, në te, rrugë. po, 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 po. Edhe do dal si pirë nane. Në, për këtë s'ta vendoshim, e din te, a- ashtu, për këtë... Vendu, Rraktu i olsi? Olsi, po kur rriti? A olsi? Unë, unë, i qik, i qik më larg Alias. Shife, I qik më shife larg pak, Alias. shife pak. Shife pak vetë, me sy tu, kur e kam ba videon në dhjasën, që kam kenë me kozakun, vetëm shife, vetëm shife qerën teme si dridhe, mo vlla, unë nuk asë ishin të më ba presion, po vetë ambienti, o, sa e të kuptu shokun të në vlla, ambienti, ish, i trishtushëm, o vlla, armë, snajpera, sene, bile më ka thonë mos fol, më të gabu që po fol. Shife, shife, Parano. shife, shife. Shife vetëm mur ka mrapa, nuk asisen vëlla, më kanë thënë dash me bë videon, bane, a mo mos ket edhe çove, a çove vëlla, vetëm qerën teme shife te e kupton. Kusha. Erdhi, erdhi, ma të urtë, ma të mirë, me, me gazon. Djalin ma të urtë ma të mirë, ti kanë thënë me, me zemër teme të fjalë si mos teje? Po dëgjoj unë o shok. Dëgjoj. O shok, o shok, po të merr vëlla. Mes, Kisha frikë se po mërzitet djali juaj. Ku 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 një mena në shtëpi mes plumave mos i kanë nalli as ti apo. O ti djalë. I të fjala me nënë se i kam thonë me dëshirën teme, po jam një keq o vëlla, kam thonë t'ja bëj shefin se po më pret shumë. Për zotin e madh ashke. Për zotin e madh është king. E, si si thot Arani, Aroni është king, thot, është king. Po që ti thëmë, mos është, unë do të unë vetëm të shoh vetëm me dalë i gjallë prej Alliasit, o shok. S'ka guxu, s'ka guxu, Po fol më shumë. Çfarë je ti? Për për shembull. Ishte kurioz si ti. O vlla, jo kurioz. Mu më tha Kozaku, nuk e dita sa është. Më kashin thonë edhe unë si ti se besosha. Nuk e besosha si ky o vlla, besosha se janë filma. Më tha Kozaku, hajde më takoj, thash ku je, hajde ku dush, jo shok tha nuk dal prej Alliasit. Se kam bëj herë atë gabim. Hajde në Allias. Pa mi aty, veç kur më kanë dalë gjashtë benza të zi, se. Vup! Mos, më i thashën. Edhe zbriti një djalë më tha shok, dorëzo armë, që se ki armë. Dorëzo çdo gjë, tha dhe hajde në makinat tona, lënë makinën tënde këtu se mund ta kesh monitoruar me kamera. Kanë kishin një sen ma bën kështu pip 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 pip. Ja gjën ti ol si të kanë ndodhur aty. Nuk kisha dhe asnjë lloj gjë. E më kanë vu një qese të zezë, një kështu një thes zi në kry, e më kanë thënë shok mos e lëviz, nuk falem. A më tha la, po Allah, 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 po janë një rregullat e E lojës. rregullat e lagjës. Tani më futen mu një podrum atje poshtë, ishte një dy kat nën tokë. Edhe ishin krejt çunat aty me do sene të zeza në dorë, një kështu, një ishte vetëm shefshin kështu. O zot çfarë shikimi të olës. E, thot, Po mirë Aron, a i ke pa, Sa për a i ke pa, po Aron, a i ke pa la njonin dy herë sy? kush më? A ke guxu me e pa la njonin A dy e herë të sy? tha sa çat kam bo vlla, do më po dekun mu? Ka shans, di. Shans nuk ka. O vlla vetëm kur vjen Kozaku më përqafoj, ora kur kam pa Kozaku më ta ka duk si me pa Zotin, është këta shyqyr Zotit, një se një po vlla. Aty të erdhi qeri aty. Po, i thash, ku jo king, o mret, po ti je më i madh, ne, po qa po, ba, pu, tha, o zot na rujmë, tha mu, tha, kush do tha, të lutëm, tha, videon do ta bajom, tha, do ta analizojmë në mrapa, në qoftë se është okej, ta nisim të telefoni jot, edhe e publikon, një atë video që po veti. E kam po me telefon kozakut, së s'ki ka përsa. Pse i ke hapë sytë shu, o, o mafios, nuk beso. Kjo vë? Pse i ke hapë sytë shu? Po ja, po, po, të bo filma, më duket si ku po rrajnë, o vlla. Kush me të rejtë? Jam 36 vjeç, mu mos më thoj të rrajt shok. Unë shih, Jo, unë jam jo, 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 nuk po t'akuzoj, më rëp shtëpie. jam të të kuptuar vëlla, tani unë me ato ato vujtjet e mia jetu tallte, se kam kaluar në atë moment. Por, Pse zoti mendon? s'po talle, më shumë. Mendon se Unë kam të frikë se rrajnë, po o? talle shti me, me mua, vlla. Absolutisht jo, absolutisht jo. Po mirë, o, o mafios, a e ke fiksim me hy atje? Po, rëp të shtëpisë. Nga Do që hyn ma, ba. ma, Ku Gjë, do do jesh? bëjmë thonë, nëse ti hin Allias, po, edhe del i zgjadhë dhe thu kam dal, që do të thonë me prova na vërteton që ke hy, çka të dush, një bil, ku të dush, midis Italisë, vende ta blejon. jo, jo, sa lek me? Le me Ose, të vilë, se vite. okej, okej, ta bëj një krahasim, me hitin Allias e me dal, është si me shku me prek tensionin e nalt edhe me thonë hajde tash e fitova lojën. Do të thonë bast. Pa jo, më ro, nuk kam O, hi mes jo, plumave në o, shtëpi, jo, po. kam hi O, mes jo, plumave e kam dërë si pjesë none, mos ikën në alija, s'qaj të thonë shok. 500.000 euro i ke. O, sa më hin garant. 500.000 euro. 5.000. Po be, i nxjerr 500.000 euro. Qose ti hin Allias e deli gjallë. Po, o, sa, sa lek vet basti? Unë Jo, jo, 5.000. 500.000 apo duken pak ty 500.000 euro? Po, pra ty 500.000, po, olsit? Po edhe mu. Po, as po të gnin 500.000 euro ti ti. A vash e sa këndë burr tash? e- Po ti gnin merë 500.000. 500 që në bushive ja. Rëp të shtëpisë hin, po 500.000 euro. Po kush hin, moj? Po kush hin? Kam hi Po, për prit një sekond, 50.000, jo, shok, prit një po sekond. 500.000, hin O midis- shok, për 500.000, po nëse s'deli gjati, qa bën ti? Vetëm me 5.000 euro shok. 500 me 5.000. Ai vend 5.000, 5.000 euro. Ku na e le 5.000 euro? Ku do na e lesh 5.000 euro që ka parë? 5.000 euro direkt po ve edhe ti në O, shok, unë i çoj- tavolinë, 5.000 euro, unë i çoj 5.000 te- euro, ti, ti ve më në tavolinë. O në tavalin, ti çoj 5.000 euro në Olës Nazarit, 500 i çoj unë. Nëse ti deli gjallë me rri. Nëse s'deli gjallë, unë i marr 5.000 të Olësi, që është plus. Jemi dakord më shti, po 5.000 O euro. shok, po ja, po ku ke po ti? O shok, a ke një, a ke një, që tha, kur e pyetën gazetarët e Diramën, e, e lirove Lazaratin, po Alliasin, tha nuk përgjigjem për pyetje që nuk mundem me përgjigjem. A se ke në gjushë, a se Tirana s'flet për Ja, Allias. gjë më e rrezikshme në Tiranë nuk është Alliasi. Nuk është. Po në nuk është. Europë, po shok, në botë, Në botë? në botë, o shok. A ke një të jetën tonë, okej, okej, a ke një kryeministrin të fol një herë në jetën e vet për Alliasin, një herë. Ka Për shok. Lazaratin, për Lazaratin ka fol. Për Shkodrën ka fol, Mi për bje po Dukagjinin lek, ka o vlla. fol. Ë? Pit mi bje lek vlla. 5000 euro desh, a? 5000. Ja ti nxjerri këtu në live direkt bam bam. Nxjerrë. Po për zotin. Be be, ti 500.000, më rëp shtëpi e kemi zonë. U kysho. Te Prit ulsi. pa të mor lek. Ja të mor lek, një minutë. O, është rrezikon. Është rrezikon. Ku ti te ulsi? Çoj te ulsi. Çoj te ulsi shok lek. Edhe unë e çoj te ulsi. Rëp të shtëpis 5.000 euro shune me 500.000 euro i kum shi rëp futëm edhe dal si pjesë none. Jo, e, Po edhe për zotin e gnohet edhe konga. Ka kënë djalë i mirë, thënë, ka kënë djalë trim, ka kënë. Ja më gjatë kozakën, s'kemi kemi punë kozakën, ne kemi punë direkt në, në Allias, hin Allias si pjesë none. A ti numëroj? Jo, jo, që ja ulsi të shoh. Po ku olsi? Si, si, numëro. Ul me ulsin privat, unë i çoj lek te ulsi, ti çoj lek te ulsi, nëse ti hin Allias. Po Edhe ma mirë, vërteton është me garant punë. olsi. Po, Kështu, po, 500.000 ishen. Kur të hyshe të dalësh ti, i ke lekët, jo, ke cica. Po, Një Nuk sekund. e thënë të cica uls 500.000, po ndikon tavalin të milon euro. Po të 500.000 jo, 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 shumë lek, a kupto që ajni tu, tu thonë, o shok. Po, o, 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 zotëri, o zotëri, unë jem të hedh lek, as, as me qu të ulsi, jo se me qu me i marrë kotë, se unë i kam sigurta. O vlla, se mos Analia si pi nënë dal, analia si pi nënë du 500.000 euro. Unë 5.000 euro, 6.000 euro ti kam nxjerr më shumë i kam. Ti jam Mos bo pakt, mos bo pakt me Kozakun. Jo, jo, vlen më shumë reputacioni i Kozakut se 500.000 euro. Po ka malë se mos i thot Kozaku, hajde bëj foto. Reputacioni i Jo, Kozakut. jo. Nuk ka shans, Kozaku për 500.000 euro se ban atë punë, ti e din shumë mirë se kush është ajo. As për... Duhet me e pa gjendje si e ka Kozaku, mos e ka keq. Jo, ma për den 5 milion euro si janin heq aty. jo. 5 milion euro. O vlla, le më vlla se të ketë një një 5 milion euro nuk rritu lip gifte, nuk përshaj Kozaku. Unë nuk del për lek Kozakun në live, se ma heket të nësh. Po për çfarë del o vlla? Me mbrojt reputacionin, me i bon reklam Alliasit. Ah, bëra të shtëpisë jetu tall me mumër. Pe pak. Jo, o shok, jo, o shok. Ora më thuj ti një gjë një intervistë kryeministri që ka arrit me fol një herë për Alliasin. Një herë. Që ka Unë arrit. në lloj këtë Kanë s'ka. YouTube-in, këtë Më ka përmend, më ka përmend edhe Freskun, e ka përmend e, Lazaratin, e Shkodrën, Dukagjinin, Vlorën, çdo qytet të Shqipërisë, çdo lagje e ka përmend kur e kanë bën pyetjen për Alliasin ka thonë e ndrojmë pyetje se nuk është nuk nuk preferoj mu përgjigj. Edhe Bathorin e ka përmend, edhe Torovicën. I ka, i ka, për zotë. 5000 euro t'ja lej Olsit. Po, fol me Olsin privat. Dha. Okej. Po, kontakto me Olsin privat, 500 me 5000, nëse të hinë deri gjallë për Alliasit. Në rëp të shtëpisë hi. O, dëshiroj kam një 500 euro, o shok, unë u kum hi për 50.000 euro, tu rreziku jetën, jo për 500 euro, Jam 500 dakord, euro. jam dakord. Kena hin të tonë për 5000, jo, E marr jo, zvarr. jo vlla. Kena hin të tonë për 5000, për 500, 50000, për 3000. Po e kena ditë se 5% i kena mundësi me dalë gjallë. Sikur 5%, 10%. Po me hi në dhija, se me dalë gjallë nuk e ke as 0.0.000.1% shans nuk e ke. Po ta them unë. Në rëp të shtëpisë. O shok, unë do e provoj, unë do hi. O të të lej ato lek aty, po vdisha unë i ke lek te Olsi. Po, me qu lek paradhoni edhe unë shok edhe shohim. Edhe, Po ti Shok, sa unë ta të thash. shosh paradhanja vlla. O të thash, a dhija si janë si vdekja shok. Nuk ka shkëthy Jo, jo. kush me kalzu, me kalzu Po shok, sa të qosh ti paradhanje, për shembull, su i qoj 5, Krejt dje të baba. shok, i ke të ulëse, unë punoj me ulësin, i kena, mos e qaj kryt, i ke lek të ulëse, a tha i besën ulëse. Po, Olsi, a më llafin, se unë ju- i besoj pak a shumë, se unë kam, nuk kam fol shumë me Olsin. Ka, kam, kam Kujton fol ti se po prish, a kujton ti se po, po e hanë fjallën ulësi për 500 mira, ke seriozisht jo e burr. Ku jetën e shok? 500 euro, or, 500 euro, u kam frikë që si ka as Sali Berisha, më rëp shtëpia. Shok, mos na krahasoni me dhëjë i robit, o shok, ne në TikTok-era, mos na krahasoni me kryeministra, me njerëz pa kulturë. Qa bën o bërë? Po seriozisht po na ofendon tani, ne të respektuam ty. O, shok, ti ishte Jo, lagja. o shok, jo, o shok, ka që tani e, unë. e, e rrezikshme. Kozaku nuk rritë tu, tu Jo, o mshel. shok, tani një sekond, një sekond, se ne unë e ulë si të respektuam ty. Po, Tani rrinë të na bë krahasime, mua ulësin të na krahasu me me kryeministra, me ish kryeministra, ç'a duk në navo, ç'a duk në navo. Po kam sinqerisht, po zot. Janë 500 euro falso, po jo falso, që kësa një lekun falso, unë i kam një 100 euro me bo, jo vlla, që nuk kem hinë punë. I keti 100 euro me boj? Po me boj, klasi boja, vari, varja, a kupto se s'du me, me A shajtë se diçka, jetë. a diçka, jeni shumë fantazioz. Flitet që janë primen disa lek me boj, edhe ai që i ka, më dhon botën se prandon që i ka, edhe veç gjithë kush keni dalë të thonë, pa e diti se sikur vetëm ti kesh primen një cop, një lek, një fije me boj, të kapin, të qojnë, të hedhin, shkunin, puplash, të hikun të kurin, dhe të kazosh ku, ku janë ata që kanë gabit, bankën për shembull. Më leni, më le, më leni, më le, më se ma hek tronin, më po rreni për mena limitit TikTokut, leni këto grabitet që janë bane për bankat Bëj fuqishme. benteshe, ku bën benteshe më beso, më beso. Kjo është ai Bëj sen? benteshe. Beja çka? Jo, jam të të bën benteshe. Ku, Qa ku teshja, valla, qa teshja? Tesha është ajo, ajo që besojnë shumë veta. A se di teshën o vlla? Vraf tesha po. Ku be ben teshën beso. Unë të nxjora 10.000 euro bam bam direkt o vlla. Afër 10, a kupton? Çfarë ngjyre ka boja? O vlla, unë i thash, i kam 100.000 euro me boj që nuk nuk hecin ato ato Po më lekë. ka zo vlla çfarë ngjyre ka boja? Po shpejt, mos lexo komentet. Ka blu. Si blu është. Qa boja është? Se ka lloj boja është o vlla, ka vetë kuqe. Mhm. O s'ke di komentet, ja, asnjë ngjyrë. O, pa, a me, a me, unë i di këto shonoro, nuk, i kam kalu, o vlla. Ndoshta dukem i, i vogël, për i kam kalu mrap shtëpie. Mhm. Mirë, më thuj mu, a ke bo një herë gabitje banke ti? Më thuj drejt. Absolutisht jo, absolutisht një temë, kur. Po mirë, po ku e di bojen ti pra? Po më të të pyet për nga që se di se bo me ditë nuk pys. Po pra është blu kështu e, e gjelbërt, a kupton? Blu e kuqe. Blu e gjelbërt. Si e gjelbërt o vlla? Blu e gjelbërt. E gjelbërt, e gjelbërt, e O, gjelbërt. blu apo gjelbërt edhe, mos a jeshile e Gjelbërt kuqe. apo si blu e, e, e gjelbërt, a kupton? Plasi ajo në boja, pau! Edhe dul boja. E, Si bani, pa, puf. Puf, o burr, puf. Kështu nuk bëni si si granat, o burr. Ja, vërtet, sepse puf ban ajo, bravo, një gjë Ajo ban për shembull puf. Edhe shpërthen, e, nuk ecin më ato lek, o vlla. I ikën ato lek, vetëm me gjet ilaçin, ilaçin, ilaçin. E keni vujt shumë për këtë ilaçin, e keni lyp shumë kush, e? Po, po ku është më vlla? Kush e din? Vetëm ato në civilat e din, karabinierushat. Flitet, unë nuk kam dijeni, e kam sinqerisht, flitet duhet shurrë elefantit, me, e kam sinqerisht, për zotin, me përzi shurrën e elefantit, me krokodilit, edhe me lop, lop race duhet, lop hollandeze. Tri lloj shurrash, O, jam tu qesh, tu qesh. Vrap të që jetu tallë trapin me, me moti, më rap shpije. Jo, o, vlla, po që... Shurre ele, elefanti, po t'jem shurre elefanti e krim gjetë, vlla, se janë 100.000 euro. Jo, shok, e kanë bërë tri lloj Po ka kafshë që ndodhen... tjetri 200.000 euro. Jo, jo, jo. Këta janë tri lloj kafshë që ndodhen në tre kontinente të ndryshme, për ne e kanë bërë me këtë ilaç që mos mundesh me i mbledh. Duhet Ah, për zotin thot mirë e ka Ar Aroni, Samuel. E Elefanti pas e mirë ndodhet ti. në elefanti ndodhet në Afrikë, lopa hollandeze në Europë, e krokodili në Azi. Në Do të thonë kontinente të ndryshme. Ti po shkove, mbrapa bjen në sy dhe shërbimet sekrete i ruajnë këto tre kafshë, apo s'ta thot për këtë punë. Po shurr zhabe, a duhet? Ja, nuk do të shurr zhabe. Vetëm shurr elefantit, krokodrilit edhe lopës hollandeze. Me bashku bashkë, me pak kryp e vaj, vaj, vaj gurit. A di çka vaj gurit? Po, e di. Bokër. E përzi një y, pije pak, në qoftë se ka atë si, si acid, që sa... Pije pak. Pije pak, thot. E pa pak atë. Ata më zoti shpirtin o ran. Do më i pastru lekët ajo, o shok. Jo, jo, tha që një mirë, Aroni vraf teshja. Deku. Pije pak, thot. Do më i pastru lekët apo? Më rëp shpije për qatë Më ke çudit për zotin, nuk e di fiks e ka Aroni me i hek bojën o shok. Do acid se s'ka për ndryshe. Për acid, për nuk janë acid ato, o vlla, ato janë Jo, jo, shumë. e fut, e fut, e pin pak e shep a është për shembull tip djeg, si ti më të thonë ty tip, si ta, ta, ta djeg gjuhën, a din? Braf teshja. Pa ja, burri, ja se filloi të të tallë Aroni më rëp shpije. Më rëp, na duhet ai ilaçi o, Oron. Po, e? Po gjet atë ilaçin ke 50.000. 50.000 euro. Po rëp të shtëpisë, nuk rrej, po dukem sikur rrej, po nuk rrej, më rëp shtëpie. E, kuptoj çfarë thu, do të thonë duket tip mashtruesit, po nuk je mashtrues. Jo, jo, duket ty që po rrej, a kupton? Duket edhe ti sa është hollozani, jo vlla, sa a, a zani modifikum, pse dalim me zanin fidikum edhe me maskë, u ti më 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 mos me qenë kështu në i. A kupton, kështu ne i rrezikshëm, u dal si si ty, kështu ne i rrujtun, pa maskë, me varse në qafë. Po nga që je person i rrezikshëm, atë ke hek bash se në vu maskën e, e hollu zonën, apo? Po, do të hollu zonën valla se të diktojnë, të të vinë, a kupton? Kush vjen? Ato karabushat, karabushat. Pse je kërkim nga policia? Jo, jo, nuk jam në kërkim nga policia, po po them vin o vlla. Po çka kanë marrë? Nëse s'janë kërkim. Vin se Po çka? janë shumë gjana. Se nuk bën me i fol të. Po, bebe. A të punu më në rrosh atje me vil rrosh? E me krasi? E, ja fute go tani, nga këtu fillon rrushin. Mrap shtëpie, më ke çudit çudit. Është e vërtetë që ajo që është e e rrezikshme që ai la lagje mrap shtëpie, se më ke çudit mrap shtëpie, më ke çudit, vrafteqja. Kush për Adhjazin? Po, për zotin, gjë, për zotin, si, si, jo, jo. drejtën, për zotin, se në Olsi, më duhet se e bënë në men me Olsin, në privato. Jo, pasha familjen s'kam fol kur një teme me Olsin për këtë muhabet privat. Kur? Po, Olsi si u, u, u bë direkt serios për këtë temen. O vlla, është real, osho. Pa qa real, Nuk na fiksu, po, vlla. Nuk... Po vlla, për Adhjasin e din tonë bota është vështirë. Kush e njeh Alliasin o vëlla se edhe unë vjet e kam njoh. Nuk bën fol për Adhjasin, është më fiksove, nuk bën as me folër. Nuk bën pa më ba. Ja, s'besoj ora, nuk besoj. Bra të shtëpi, sa të shkoj në Shqipëri do e provoj. Okej. Do të thirri ty, Pushosh në paqe. edhe unë. Jo ti, ti do pushosh në paqe. Ah, faleminderit. Shok, nuk është Kozaku në live se ta kish spjegu vetë ai, po nuk qenë kanë live. Po thirrën në telefon, thuj, hajde pak shumë. Te ti e ke numrin thirre edhe edhe po nuk ka nuk është ashtu më vëlla, nuk është.